Unë mendoj se Albin Kurti po vazhdon normalisht atë që të bëj atë që për cilën ka marrë mbështetjen e qytetarëve të tij, të shtri autoritetin e Kosovës në të gjithë territorin e Kosovës. Kjo po përjetohet me panik edhe me alarm nga ata që ca nga paftësia, ca nga mungesa e dëshirës, nuk kanë mundur ta bëjnë këtë në të kaluarën dhe po bëjnë çmos duke krijuar këtë idenë e rrezikut anglo-amerikan për Kosovën e ku ta diun se çfarë, që ose ta stepin, ta friksojnë Albin Kurtin, ose në një farë mënyrë ta kompleksojnë edhe ta tërheqin te mediokriteti ku baza ku janë dhe vet. Ai nuk po bie këtu, ai do për mendimin tim po qëndroni pa përkurur, do ta kryej detyrën e tij me çfarë do lloj Kosovë, unë nuk mendoj se Kosovët janë apokaliptike ato të mëdhat që portretizohen nga kjo turm laramane që për arsye nga lloj-lloj, nga më të ndryshmet, se ka qefmbetje, ka lloj-lloj gjërash aty. Po e bën këtë. Pres që kur të vijë ai momenti që të ulen tryez flamuri i Republikës së Kosovës, të vazhdojë të jetë në veri të Kosovës, nëse do të duhet ketë nesër pas nesër diskutime ose tentativa për gjetur zgjidhje me Serbinë në format tjera, autonomi ose diçka më tepër, kjo duhet kryer në pozitat ku vërtet Serbia ka kontrollin mbi territoret e shqiptarëve jug Serbisë, por Kosova do të ketë autoritetin në veri të Kosovës. Kështu si të barabartë ulemi flasim, po që Serbia të ketë dominimin gjithandej dhe pastaj thot hajde ulemi flasim, në kjo nuk do të ndodhë. Kjo nuk duhet ndodhë.